Atëherë dashur, rikthehemi në studio ku kam sot të ftuar Fevzi Ebipin, drejtor të festivalit ndërkombëtar Shkupi Folk Fest, që shënon si vjet 10 vjetorin e tij. Ndër të tjera do flasim edhe për vetë ansamblin Shqiponja, një ansambël me shumë punë, projekte që tashmë në funksion që 13 vite. Shumë knasi dhe si gjithmonë, t'ju kem në studio, faleminderit që keni gjetë kohë dhe mundësi t'jeni së Faleminderit shumë edhe juve, është edhe për ne nder dhe kënaqësi që t'jemi pjesë e emisionit tuaj, televizionit Shenja, që asnjëherë nuk ka munguar përkraja mediatike nga ana juaj. Fillojmë fillimisht për festivalin, duhet flasim pak, shënojmë si vjet 10 vjetor. Edicionin e 10, po. Tua ta sqaroj një pjesë që ndoshta se ka pas disa që kanë menduar që është 10 vjetori i ansamblit Shqiponja, por këtë vit, domethënë ne tani po përgatitemi për të realizuar edicionin e 10 të festivalit ndërkombëtar Shkupi Folk Fest, i cili do të zhvillohet në Saraj. Kurse pjesa tjetër, ansambli Shqiponja si vjet shënon 13 vjetorin. Dhe hapat e para, kur kanë qenë të Shqiponjës, kanë qenë domethënë gjatë viteve 2014, kusht po edhe regjistrimi, edhe themelimi, edhe gjithçka që ka fillu historia e kësaj shoqërie kulturore, dhe 2 vite më pas ne arritëm që të organizohemi dhe të mobilizohemi me këshillin organizativ dhe me gjithë bashkëpunëtorët, artistë, ardashës, që të marrim iniciativë për të bë një festival për masa ndërkombëtare, diçka që Saraji nuk e ka pas më herët, diçka që qytetarët e Sarajit nuk kanë pas mundësi që ta ndjekin edhe nga afër. Ishte kjo arsyeja që t'ju ofronit qytetarëve në Saraj diçka që s'kan pasur mundësinë ta kenë deri atëherë, apo e pa që edhe thjesht në përgjithësi skena tek ne ka nevojë për një festival të tillë, të kualitetit të tillë? Kështu unë përvoja ime është mbi 25 vite me organizime, me fallëzime, me menaxhime, dhe çka unë duhet të bëj për vendin tim dhe sa unë duhet të bëj për vendin tim janë ndonjëherë përkraja dhe kushtet, të them, pjesa materiale që na kufizon, sepse unë dua të jap shumë më shumë për vendin tim, dhe ky festival është, domethënë, më së pakti që mund të bëj unë me ekipin tim, këshillin organizativ dhe anëtarët e ansamblit Shqiponja. Ka shumë arsye dhe shumë faktorë pse duhet të bëhet një ngjarje e tillë me përmasa ndërkombëtare, por ajo që është më e rëndësishme është që jo vetëm Saraj, po në përgjithësi qoftë edhe çdo lagje e Sarajit, t'i ofrohet shef laramanin e kulturave, laramanin e kostumeve të ndryshme, sepse nëpërmjet artit, kulturës, traditave të ndryshme, grupeve pjesëmarrëse që do të jenë me 15 korrekt, mund të shohin edhe prej afër dhe të përjetojnë një ngjarje që ndoshta asnjëherë nuk e kanë imagjinuar. Dhe ky festival, edicionet më herët, ka qenë 3 ditë. Dhe ka qenë me karakter garues, por për shkak përkrajes që nuk është ajo e mjaftueshme që duhet të jetë, ne jemi detyruar që ta bëjmë vetëm një ditë. Mjafton? Sa do pak një vit e përmbledh, sa do pak atë që dëshironi të tregoni para, të prezentoni para qytetarëve? Kështu, duke pas parasysh se komuna e Sarajit ka një vend territorial me shumë pasuri natyrore, siç është Kanjoni i Matkës, siç është Parku i Sarajit dhe shumë vende tjera, nuk mjaftojnë për një ditë, nuk mjaftojnë as për një javë, sikur të kemi mundësi që të organizojmë shumë ngjarje dhe shumë gjëra tjera rekreative, edhe gjatë ditës aktivitete të ndryshme, po edhe gjatë mbrëmjes të ketë aktivitete të ndryshme nëpër vende të caktuara të brenda komunës Sarajit. Dhe
shpresojmë që të vedisohen pikës pari institucionet, udhëheqësit e institucioneve, sepse me mosdije poson brezi I ri. Dhe kur bën gjëra nga mosdija, është më mirë mos ta bësh të ndalesh, të pyesësh dhe të interesohesh se si është më e mira. Ne për momentin jemi në një periudhë ku nuk të pyet askush, po as nuk të ndëgjon askush. Kemi hasur në një vesh të shurdhër, ku jemi ne ato që mundohemi me mish e me shpirt, qoftë edhe nga pjesa materiale, qoftë edhe nga pjesa organizative, qoftë edhe pjesa që ne humbim kohën edhe energjinë tonë të përditshme, vetëm të japim dhe t'i servojmë publikut të Sarajit dhe më gjerë, diçka që ndoshta nuk munden ta kenë në vendin e tyre asnjëherë. Institucionet, për institucionet shpeshherë kemi ankesa edhe diskutohet që komuniteti artistiko-kulturor zakonisht ankohet për mos përkrahje në të tilla evente, gjithsesi qytetarët e kuptojnë rëndësinë të paktën qytetarët dhe rrethi apo qytetarët e Sarajit e kuptojnë rëndësinë dhe peshën që festivali ka dhe në përgjithësi të gjithë atë energjinë dhe shkëmbimin e kulturave dhe gjithçka që ju ka sjellur ndër këto 10 vite. Të them drejtën, qytetarët që vinë aty, që e përjetojnë prej afër, e them prej të kaluarës që kanë qenë prezent, dhe nga niveli I organizimit që ato e shohin, qytetarët mendojnë që përkraja e këtij organizimi është jashtëzakonisht e madhe. Domethënë, përpikshmëria jonë, serioziteti jonë, imi si drejtor, si kryesor, udhëheqës I grupit Ansambli Shqiponja, si dhe këshillit organizativ, e dëshmon me shumë fakte se o e bëjmë o nuk e bëjmë. Edhe nuk është qëllimi jonë që të shohim cila pajisje ose cila pjesë qoftë për zërim, ndriçim ose bin, pjesa që është më kryesorja e një ngjarje që ka të bëjë me organizim, me koreografi. Nuk është qëllimi jonë të shohim cila është më e lira, po qëllimi jonë është cila është më e mira. Edhe kur është në pyetje projekti, a është përkrah, a nuk është përkrah, ne mundohemi qoftë edhe prej vetë ne I japim, domethënë organizohemi në mënyra të ndryshme që të del si është më mirë. Dhe për fat keq qytetarët nuk e dinë atë pjesë, edhe nuk është qëllimi jonë asnjëherë që ato të dinë. Po, sepse po të fillojmë të flasim sa është përkraja e këtij organizimi dhe sa ka qenë shuma që duhet të përkrahet, ky realizim është qesharake. Unë e them me shumë keqardhje që institucionet, qoftë Ministria e Kulturës, qoftë institucionet lokale, nuk kanë shumë fokus tek brezi I ri, qoftë për sport, qoftë për futboll, qoftë për valle, qoftë për çka do qoftë. Nuk është përkraja e dur për brezin e ri. Për fat keq e them këtë se duke pa kohën që jetojmë tani, tash është më se e duhura që të investohet në brezin e ri, sepse gjithë të rit janë nëpër rrjetet të kyçur dhe janë të lidhur, të them, me teknologjinë që janë të rrethuar, dhe unë mendoj që është shumë më e shëndetshme për të rit që t'ju jepet mundësia që ato të jenë më aktiv edhe për shëndetin, edhe për ta njohur kulturën, artin, veshjen e kështu me radhë. Plus që kur kemi të bëjmë me një festival ndërkombëtar, definitivisht krijohen dhe apo lidhen këto urat e bashkëpunimit apo jo, krijohet edhe bëhet një jehon qoftë për vendin, qoftë për turizmin, krijohet një bashkëpunime të ndryshme edhe një reklam po ashtu edhe për vendin, domethënë përfitojmë në mënyra të ndryshme, jo vetëm ju si festival apo qytetarët e Sarajit, po pikërisht ky është edhe qëllimi jonë si organizator, të vizitohet, domethënë ta shohin edhe të njoftohen me komunën e Sarajit, me territorin e Sarajit. Vizit në kanjonin Matka, vizit në parkun e Sarajit, defile, domethënë me kostume
në për rrugën kryesore të Sarajit, duke filluar nga mesi i Sarajit deri tek sheshi, dhe njëkohësisht kemi shfrytzuar gjithmonë edhe komunën e Sarajit, që kemi pasur gjithmonë dyert e hapura që na kanë prit dhe e kanë ndje edhe grupet mysafirët pjesëmarrës e kanë ndje atë mirëseardhjen institucionale nga komuna e Sarajit, edhe shpresojmë që edhe këtë vit do e kemi njëjtë, edhe pse jemi duke biseduar dhe jemi duke u organizuar që si është më smirti të kalojmë, dhe ajo që dua ta ceki këtë edicion, ne e kemi një ditë, por këtë edicion i kemi 16 grupe, vetëm me një mbrëmje që e kemi koncept. E këtë dua të ditë, më thënë, ndër 10 vite, kë kemi pasur, paka shumë cilat shtete prezent, dhe po ashtu kë do kemi si vjetë, kë do mund të shohim. 16 grupe është punë e madhe, sidomos brenda një dite. Në skenën tonë, do më thënë, po të filloj t'i numroj grupet, ka qenë shumë, po të t'i numroj vetëm 3 grupe që kam për mua personalisht, se unë duke pas parasysh që jam me një CV të ngarkuar të pjesa artistike, unë e kam vlerësuar shumë ansamblin shtetëror nga Meksika, që ka qenë pjesë e festivalit tonë, para 4 viteve, gjithashtu ansamblin shtetëror shqiptar nga Maqedonia, gjithashtu ansamblin shtetëror shota nga Kosova, dhe ansamblin shtetëror nga Tirana. Do më thënë, për mua personalisht, niveli profesional ka një, them një përmas, një respekt, është thjesht kulminacioni. Gjithçka që ne si grupe amatore mundohemi të dukemi maksimum nga ana jonë që sa më profesionalisht. Dhe kur e ke një grup të kompletuar me përmasa profesionale, është nder për organizatorët, por edhe për qytetarët. Këtë edicion, në skenën tonë do të kemi grupe nga Gjorgjia, grupe nga Rumania, nga Bullgaria, nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Polonia, nga Lituania, nëse nuk po, Lituania, nga Bosnia, dhe ka disa shtete që do t'jenë nga 2 grupe, edhe gjithsej do t'jenë 16 grupe, më dhënë 15 plus ansambli Shqiponja, si Niko që do e hapin, do t'jenë 16 grupe gjithsej. E kemi me datë 15. Prej 16 grupeve, presim të kemi mbi 450 artistë të veshur me kostume. Mos them 500, po lartë poshtë do t'jenë mbi 450. Më thënë, eventi kryesor në nisë në ora 19, apo jo, në ora 7? Nga ora 18 planifikojmë të fillon parada, parakalimi, defileja, dhe gjatë asaj periudhe bëhet edhe përgatitja. Edhe parakalimi mbaron, bëhemi gati dhe shpresojmë që në ora 19 të fillon. Nga ora 19, më thonë, kemi mundësi të ndjekim 16 grupe. Po, jeni të mirëseardhur gjithë. Me koreografi të ndryshme, me laramanit, kulturave, kostumeve, muzike, skenografi edhe gjithçka. Si është përshtypja e njerëzve apo komentet, kur sidomos tek parada ku shohin kostume të larmishme, domethënë njerëz nga kulturat e tjera. Do a di pak mbi ndoshta përshtypjet dhe komentet që kanë. Njerëzit gjithmonë kërkojnë diçka që nuk ka qenë. Gjithmonë kërkojnë një risi, gjithmonë kërkojnë diçka që nuk kanë pasur asnjëherë mundësi ta përjetojnë prej afër. Dhe gjithmonë jemi munduar me shokët, me bashkëpunëtorët, me ekipin që e kam përreth, ku do të shfrytëzoj rastin t'i përshëndes gjithë dhe t'i falenderoj nga zemra për besimin që më kanë dhënë vite me radhë dhe që qëndrojnë gjithmonë pranë për çdo sfidë, çdo sukses dhe qoftë ngritja apo ramje që thonë jemi bashkë me shokët dhe kjo punë i dedikohet gjithë këshillit organizativ, ku janë mbi 15 persona, po të nisi të numëroj duhet të humbi shumë kohë, unë i falenderoj edhe i përshëndet gjithë, gjithashtu edhe gjithë grupin e vallëtarëve, grupin e dytë, grupin e parë,
edhe sa i përket pjesës që e cekët, ne gjithmonë me Këshillin Organizativ jemi munduar gjatë çdo edicioni që të kemi diçka që nuk e ka pas skena e festivalit tonë. 10 vite punë, besoj gjithë secilin vit jeni munduar sjellni diçka të re, edhe më interesante për publikun. E bën pak më sfiduese këtë pjesën, përveç jo vetëm për kraja dhe gjithçka tjetër, por vetë fakti që të kaloni vetveten çdo vit, 10 vite nuk janë as pak lehtë. Mbrëm ishim në mbledhje me shokët edhe bisedonim aq shumë material që kemi për punën që kemi bë, për gjurmët që i kemi lënë, domethënë çdo edicion është i filmuar në mënyrë profesionale, saqë kur vjen koha për me postu diçka për ngjarjet që po afrohet, nuk dimë edhe çka të postojmë nga aq shumë material që kemi. Domethënë gjithë ajo është një pasuri shumë me vlerë dhe me peshë të veçantë për ne si organizator që jemi dhe përkundrazi mendojmë të bëjmë edhe shumë më shumë për vendin tonë. Ne para disa viteve, para 3 viteve kemi pas një ngjarje historike ku kemi mirëprit motoristët nga diaspora, mbi 300 motoristë që jo organizator kryesor kemi qenë ne dhe pikërisht jo kemi mundësuar grupit motoristëve Shqiponjat për shkak emrit grupit tonë që kemi pas, që kemi ansambli Shqiponja, motoristët Shqiponja, dhe ishte emri ai që na bashkonte dhe bëm një organizim të përbashkët ku ne morëm përgjegjësinë që ta organizojmë gjithë lëvizjen që e kanë bërë nëpër qytetin e Shkupit deri në Saraj, dhe në Saraj ju organizuam një koncert që ta ndjejnë edhe ato, sepse për ne ishte një peshë shumë e madhe që i ishim, sepse ishin të organizuar nga gjitha vendet, motoristë nga Lugina, nga Kosova, nga Shqipëria, nga qytetet e Maqedonisë, dhe të gjithë nga Zvicra, nga Gjermania, që janë organizuar special që atë ditë të jenë gjithë bashkë. Edhe kemi pas, domethënë çdo edicion kemi pas atraksione, risi, edhe për këtë edicion shpresoj që do të Edhe pse festivali mbahet në Saraj edhe ansambli Shqiponja, domethënë është nga Saraj, nuk besoj që audienca është e koncentruar vetëm me qytetarët e Sarajit, apo jo vinë nga i gjithë Shkupi dhe edhe nga qytetet e tjera ndoshta. Artistët, bashkëpunëtorët dhe gjithë ato që kanë qenë një herë, nuk flas për Saraj, por flas në përgjithësi. Ka shumë bashkëpunëtor, shumë miq shok tonë që vinë nga Kosova, vinë nga Shqipëria, mos të diskutojnë nga Tetova, Gostivari, Shkupje, këtu në rrethin, Kumanova, dhe ato që vërtet e din punën tonë, vinë dhe në nderojnë me shumë kënaqësi. Sepse ky është edhe qëllimi i organizimeve, kur ke bashkëpunim me grupe, kur i fton të ftojnë, kur i nderon të nderojnë, dhe kështu është qëllimi i çdo organizimi dhe çdo grupi që merret me këtë lëmi. Po e afrohemi fundit të bisedës fatkeqësisht, gjithsesi do doja të dija edhe për fund se çfarë do na prezanton ansambli Shqiponja në këtë festival dhe po ashtu çfarë projekte të tjera na presin si vjet për ansamblin. Ansambli Shqiponja në fillim të këtij viti realizoi një festival aktivitet për masa ndërkombëtare në qytetin e Bursës të Turqisë, me grupin e dytë të vallëtarëve, dhe kemi vazhduar me aktivitetet tjera, kemi pas festivalet në Republikën e Kosovës, ku aty kemi qenë në festival në Kaçanik si mysafir special, si fitues të vendit të parë të vitit kaluar, dhe pas këtij realizimit të këtij festivali, që ne jemi një koqer, se për momentin është epiqendra jonë organizimi dhe realizimi në mënyrë perfekte që dinë Shqiponja ta bëjnë, dhe pas kësaj besoj që do fillojmë të organizohemi për aktivitetet. Kemi edhe disa aktivitete ku jemi të ftuar si mysafir special, si fitues të edicioneve të kaluara, dhe për këtë vit jemi të ftuar edhe në 2 festivale në Kosovë si mysafir special. Në njërin jemi si mysafir special me grupin e fëmijëve, edhe me tjetrin jemi me grupin e parë, dhe kemi aktivitete edhe jashtë vendit, ku
ndoshta është herët për të bisedu. Njëri është në Republikën e Turqisë, edhe tjetëri presim për detaje që të konfirmohen edhe nga ana e organizatorëve. Jemi në bisedime për shumë manifestime, shumë ngjarje tjera të rëndësishme, edhe shpresoj që pikë pari unë pres nga institucionet të vedisohen edhe pa marrë parasysh a është Shqiponja, por çdo komunë, çdo institucion duhet të investon në shoqëritë kulturore që i kanë në vendin e vet. Sepse në momentin që ato investojnë dhe përkrajnë shoqëritë kulturore, kanë përkrah ardhmërinë e vet, kanë përkrah të rinjtë që i kanë në shtëpitë e tyre edhe në vendin e vet. Uroj edhe unë që këto fjalë të mos mbesin vetëm fjalë, po të zhvillohen në vepra dhe faktikisht të arrijnë këto qëllime, edhe po ashtu ju uroj shumë suksese, siç duket ansambli Shqiponja ka një vit apo një kalendar të mbushur komplet me plot prezantime. Mos të harroni të thënë festivali ndërkombëtar Shkupi Folk Fest fillon me datë 15 korrik në ora 18 fillon parada, por eventi kryesor apo shfaqjet fillojnë ora 19. Ju falenderoj edhe një herë që keni gjetë kohë dhe mundësi të jeni sot me ne, vërtet shumë kënaqësi që ju kisha dhe shumë suksese tutje dhe uroj që ritakohemi sërish për të tjera biseda. Faleminderit shumë edhe një herë, faleminderit shumë. E dashur të dashur, me kaq ju përshëndes unë edhe për sot, duke ju uruar një pasite sa më të këndshme, ne ritakohemi sërish të premte në të njëjtën kohë. Mirëmbëjtje.